Miq, faleminderit shumë për mesazhet të shumta. Ne po rikthehemi në studio dhe ora e saktë shënon 9:26 minuta. Mirëmëngjes për gjithë ata qytetarë të cilët po zgjohen tashmë. Uroj që të keni një ditë të mirë, ditë të mbarë. Në vona të mëngjesit. Dhe mundohuni ta shijoni ditën sikur të jetë dita e fundit. Ne sot, siç e paralajmëruam edhe në fillim të emisionit, unë do doja që edhe temën ta kemi këtu. Mm -hmm. Për ta ngacmuar edhe të ftuarën që tashmë ka ardhur, të cilën nuk, nuk do ta zbulojmë. Kemi në emisionin e mëngjesit kemi një histori, një rrëfim, një grua që ka lënë një gjurmë shumë të madhe në shoqërinë tonë. Por fatkeqësisht, mendimi im, shoqëria jonë shumë pak e përmend. Po jo shumë pak, shumë shumë pak. Mm -hmm. Një zakon i hidhur i kombit tonë apo jo? Ashtu është. Gjithmonë duartrokitet. Shoqëria jonë duartroket pas pas vdekjes, por duartrokasim. Por kur është njeriu gjallë, ne heshtim. Heshtim gjithmonë. Mbase të tillë jemi, të tillë na ka krijuar edhe ai lumi lart. Me vonesë. Sot miq të dashur në studio kemi një zonjë që organizoi një ngjarje të madhe që e përmendëm në fillim të emisionit, që i bashkoi të gjithë shqiptarët në shekullin e 21, anembanë botës, gjithë ata ambasadorë, të cilët kanë kerefete njëri me tjetrin, por ishte kjo zonjë e nderuar që e kemi në studio, që i bashkoi të gjithë në një vend për një mision të vetëm. Për shenjtërimin e të madhes Nënës Terezë. Gonxhe Bojaxhiu. Dhe sot i themi mirëmëngjesi zonjës Diana Toska, një ambasadore e kombit tonë, të cilën unë do doja që me nder dhe emocion ta përshëndes dhe t'i falenderoj publikisht këtu në emisionin tonë për gjithë të kaluarën e saj që ka bërë për popullin tonë shqiptar. Na keni nderuar me prezencën tuaj. Faleminderit shumë që pranuat ftesën dhe jeni në emision në mëngjesin tonë. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi për mua të jem në studion e juaj, po bashkëbisedoj me dy të ri, të flasim për një të kalume, për një të ardhme tonë, por gjithsesi para festave gjithmonë ekziston një emocion i veçantë festiv edhe ne sot besoj që do të zhvillojmë një bisedë pak kështu më të gëzueshme. Do të mundohemi që ta trajtojmë të tillë, edhe pse emisioni paksa na filloi sot me disa lajme të të dhimbshme. Por do të mundohemi që punën ta bëjmë si e më mirë dhe t'i lëmë emocionet për pas emisionit. Okay. Ne gjithmonë e nderuar në studiot e Alsatit, mirëpo edhe në emisionin e mëngjesit, mundohemi që temat ditore pak a shumë edhe t'i përshtasim me të ftuarit, mirëpo t'i kapim edhe ato gjithëpërfshirëse. Sot temën e ditës e kemi përcaktuar sepse ne jemi mësuar me të keqen. Pra jemi një popull të mhm. cilët i kemi normalizuar, them unë, disa po, gjëra i kemi pranuar. Kemi filluar ta trajtojmë vetëm pse nuk na dhemb më e keqja. E kemi atë po ndodhin shumë fenomene në shoqërinë. Gjithmonë ka më keq. Uh, Megjithatë, shiko, në mënyrë sociologjike, psikologjike, duhet të trajtohet kjo temë sa dhe të vijmë deri te një konstatim që pse jemi këtu ku jemi. Ne historikisht si komb mhm. kemi vujt, njëherë 500 vjet në mhm. okupim turk dhe gjithmonë jemi mësuar, jemi adaptuar me kërkesë, me shtypjet, me sen. Sot e kemi, domethënë, na pëlqen të jemi robër, të jemi skllevër, ende, ende nuk kemi dalë nga i kallëpi i atij robërimit, atij mos kërkimit, heshtjes, pajtimit. Pastaj në Kosovë ishte çashtja e luftës me, me Serbinë, Serbia, në kohë të Jugosllavisë si shqiptar ishim Derisa u njoft autonomia e Kosovës, ishim të shtypur si shqiptarë, se pa të drejta. Ne nuk kishim të drejta as në flamur, s'kishim drejtë në arsimim, në Maqedoni. Mm. Tash me ardhjen e demokracisë është fituar një liri, janë fituar disa të drejta, por sikur këto të drejtat ende nuk e kanë arrit atë nivelin me të cilën ne do të na gëzojnë, do të ndihemi qytetarë të plotë, me liri dhe të drejta të plota, të barabarta, që të mund nga vetvetja ta heqim këtë servilitet, këtë robëri, këtë të keqe, po të kërkojmë diçka ma shumë. Nuk kemi tash për tash një garniturë të sistemit, të politikës, e cila do të na paraprijë, sepse si komb ne kemi qef të jemi, të kemi një lider, ta mitizojmë, mm -hmm. të themi gjithçka të mirë për ti dhe presim që ai të na tregon rrugën. Por rrugën ne duhet si popull ta... Duhet t'ua tregojmë. Duhet t'ua... Jo, t'ua... Po, duhet të kërkojmë se çfarë rruge ne duam. Domethënë, si shoqëri, sa e kuptova, jemi në atë gjumin letargjik. Mm. Si shoqëri. Jemi, jemi. Domethënë, qoftë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. Po, Edhe pse vetëdija Kosova edhe Shqipëria pak po, sa më, më të zgjuar janë, por në po përgjithësi... Dallon dukshëm. Sikur me komplekset e tona jemi mësu, jemi mësu mhm. me këtë servilizëm, jemi mësu mhm. Dhe me komoditetin komoditet. E kësaj, po. Kjo është problemi mhm. ynë që një komoditet ja kemi dhënë vetvetes, edhe ankesat tona, kërkesat tona na duket sikur luks. Kërkimi i të drejtave tona na duket po, luks. Ju zhurmoni, jeni aktive gjatë gjithë kohës, por ne do të flasim pak sa pak më vonë. Mm -hmm për këta zhurmat e fenomeneve shoqërore politike. Vetëm të ndalem pikërisht këtu sepse ne gjithmonë presim që një në këtë rast një politikan të na udhëheq, të na tregon rrugën, mirëpo sa është populli fajtor. Sepse ne jemi ata që jemi në comfort zone, domethënë. Po është populli pikërisht. Po, pikërisht po, populli. Sepse populli i ka zënë gjumin. Ne jemi fajtor për arsye se ju shikoni që tani kemi zgjedhjet, i patëm po. të kalu. Ne si parën e kuqe të them, i njohim të gjithë ata të cilët erdhën dhe na kërkuan votën. Dhe ne me komoditetin më të madh shkuam, ja dhamë votën. Nuk kërkuam llogari prej tyre. Llogaridhënia është gjëja më e parë që ai që kërkon ty vjen ko votën ta kërkon, ti duhesh ta dish kush është ai. Mhm. Kush është e para ai. Llogaria e tij është përveç programit që duhet të ta dëshmon, ë na ofron se ë ta di unë a erdh si një qytetar i barabartë me mhm. mua, ta ndan atë program dhe t'i ndajmë bashkarisht problemet e tona të cilat na mundojnë. Ju shikoni, ne në komunë të Çairit këtu jetojmë, fushata u bë rreth flamurit, u bë gjithë. Por problemet ishin teknike, problemet janë të përditshme, janë jetike. Infrastrukturore. Po, po. infrastrukturore. Ne nuk merremi me problemet ato të bazike, bazike po. të cilat na mundojnë, por shkojmë, ne nuk e dimë sot. Një kandidat, për shembull, i cili deri dje, deri dje, nuk ka pas, ndoshta bukë sa duhet në tërvesën e tij në shtëpi tryezë, sot është milionar. Po ne nuk kemi, domethënë, aq fuqi që ta pyesim, ok, Nga? çfarë pasurie ke ti? Mhm. Në ditën kur hyn një dikush në politikë, duhet jep llogari po. kush është nëse. Andaj mund të flasim për dinjitet, për votë, të barabartë, për votë qytetare, për ndërgjegje ndaj votës, për fuqinë. Ne ende nuk jemi, domethënë, të vetëdijshëm si qytetar, fuqinë që e kemi me votën tonë, që mund të ndrojmë gjithçka, mund të ndrojmë pushtetin. Fatkeqësisht, te ne nuk po ndodh kjo, fatkeqësisht rinia jonë është ajo në çdo shtet sa në të cilët fillojnë ndryshimet, por rinia jonë është lanë edhe me fajin tonë si prind edhe si gjeneratë, me mhm. fajin e partive të cilët gjenerata më e vjetër i man peng partinë dhe nuk Mendon që është edhe ndikimi i prindeve rri me babën, me rri me nënën, prit edhe po. pak. Jo, baba jo për, ti, ti për ta hu, mos ta hum qetësinë. Kjo mm -hmm. është shumë e ke shumë komoditetin. Po. Komoditet edhe është papërgjegjësi për mua sa duhet. Sepse prindit sot i vjen më lehtë, shiko, rri qitu se babës hyn parti, kryen një fakultet, hyn parti, e ke rrogën e sigurt, ose. Dhe kjo është më e keqja, se ne kemi krijuar një gjeneratë pa ideale, një gjeneratë që pa mhm. ambicie, pa kreativitet, fatkeqësisht, fatkeqësisht. Kjo është shumë shqetësuese e trishtë është ky si informacion, por kjo është miq të dashur realiteti jonë i hidhur që e kemi në shoqërinë tonë. Edhe ne flasim shumë pak për këtë. Edhe mm. flasim pak, por besoj që në Ditët në vazhdim edhe meqë jemi edhe në emisionet tona, do të mundohemi që këto fenomene shoqërore t'i lartësojmë edhe të bëjmë një vetëdijësim më të madh të shoqërisë sonë. Unë do doja që të kalojmë ta ndryshojmë pak mhm. temën, mm -hmm. sepse është një temë shumë do i futemi politikës shumë edhe duhet të shajmë shumë. Jo. Sepse jo, sepse është fenomen për të sharë shumë. Unë shaj në Facebookun po, tim në atë private. Dhe pastaj do ndalemi edhe atje, do ta diskutojmë. Unë do doja të di për shikuesit tanë, të cilët Shumë breza të njohin. Zonja Diana, kush ishte ajo vajza e re që i hyri gazetarisë mm. dikur? Dhe si u shndërrua një grua që organizoi eventin më të madh kombëtar ndonjëherë në në Vatikan? Para pothuajse një dekade. Uh, kur bën një karrierë 30 vjeçare dhe ballafaqohesh me problemet jetike të kombit, sepse unë gjithmonë kam qenë gazetare prej ditës parë në politikë, futun me probleme në Kosovë. Me problemet jetike, të lirisë atëherë, të vrasjeve, të gjendjeve të jashtëzakonshme, gjitha një situate shumë të randë për gazetarin, po kur gazetaria ishte profesion avangard. Avangard. Ishte profesion i besueshëm në opinion dhe ishte përgjegjësi shumë e madhe e gazetarëve për të raportu. Dhe kur ti se ngjarjet e pjekin që thonë, nëse ti je brum i mirë dhe e fillon një profesion, dhe pastaj është shumë lehtë ai brum të përpunohet gjatë karrierës, sepse ngjarjet pastaj të përpunojnë, të japin, të japin fuqinë, të mësojnë si duhesh me vepru, si duhesh me bërë. Dhe normalisht që ishte koha, u paralajmërua pas unë 30 vjet karrierëve që i kisha, kur u lajmërua vitin 2015 që. Cila ishte ajo telefonata e parë, sepse si pyetje e kemi. Do të di Si momentin. pyetje e kemi ato telefonatën e parë për organizimin e Në Vatikan. shenjtërimit, për Vatikanin. Po. Jo, ajo ishte procedurë prej 2014 Që se kishit nisur si filluar, që iniciativë. kisha nisë, e xhirum himnin në Tiranë, pastaj promovimi i parë ishte 2015 në Katedralën Nënë Tereza në Prishtinë. Dhe pastaj filloi procedura nga Organizimi. 2015 deri në 2016, ishin kontakte, ishin letra, ishin e-maile, pa fund, ashtu, por pastaj në mars të 2016 ishte një lajmërim kështu shumë diplomatik që besoj që si vjet do të jemi bashkë. Vetëm kaq, shumë shkurt e sën në Vatikan, dhe më dha një shpresë që do me thonë është shqyrtuar bëhet. si po ashtu, pastaj një kardinal sloven, i cili njihemi prej më herët, më bëri me dije kështu privatisht, tha sa për ty, tha gjithçka është miratuar në Vatikan, do të mahet koncerti, tha tani na duhet programi se si do të shkon ashtu, edhe porta është njerë ende tha sekrete, të lutem mbaje për vete. Dhe kështu që mandej ajo A ishte. durove, Diana? Durove që ta mbash? Durova, durova, ashtu miqtë e mi, ata të ekipit që ishim që punonim, atyre ju thash me gjithatë se duhesh të përgatitem me i krejt, por edhe ishte shqetësim. Ishte sepse na priste një punë shumë e madhe. Diana, a jeni e vetëdijshme se si që janë lidhja e Prizrenit dikur kur grumbulluan patriotët tanë, do të jeni edhe ju në për libra sigurisht, që do ju kujtojnë për këtë gjë. Asnjëherë nuk e mendoj atë. Po jo, unë flas sikur unë sot jam pas 100 viteve. Unë do lexoj për ju. Unë e besoj dhe e di që do lexoj për ju. Më beso, Dritëro, Jo, nuk e ke asnjëherë, bërë, çdo gjë sigurisht, që kam bërë, që e s'e kam ke bërë bërë me për shumë këtë, me po. shpirt, me shumë shpirt. E ke bërë për sepse çështje ndjesie që e ke patur, Ndjesie, po. sepse unë e kam adhuru, admiroj punën e Nanës Terezë. Nanën Terezë si lidere shpirtnore, lidere botnore, e adhuroj për punën që ka bërë për veprat e saj, prandaj unë gjëja e parë, ato mirënjohje gjë s'më kanë interesu. Më ka interesu qetësia ime shpirtnore që e kam arrit, që ne si komb t'ja japim një mirënjohje nanës tonë e cila na dha namin universal në botë. Kjo ishte imja sana, ajo Po, kryesore. Kjo është shpirtërorja. Shpirtërorja. Por historia unë e di, besoj dhe shpresoj që fëmijët tanë që e ndjekin emisionin, besoj që do të lexojnë shumë për ju. Uroj të Besoj që lexojnë, uroj. Unë do të kalojmë tash pak në anën tjetër. Do ta titulloja këtë sikur shenjtërimi i Nënë Terezës që u bë, po i gjithë ky organizim më duket sikur ishte një mobilizim kombëtar. Domethënë me Dhe gjithë ishte, figurat po. eminente, gjithë ambasadorët shqiptar, kudo që i kemi. Shumë njerëz kanë tentuar që t'i bëjnë dy vetë bashkë, por ka qenë e pamundur, ndërsa ju arritët. Do flasim pak sa për prapaskenat, jo për atë që kemi parë, që u Sfidat, shfaq. vështirësitë. Por ka patur shumë sfida, shumë organizime, shumë dokumente, siç e përmende, shumë detaje, shumë vendime, shumë prishqefe, të themi, sepse jo do jem, jo pse s'më more, jo më more, jo unë e meritoj, jo se meritoj. Sa Ka patur kohë shumë gjëra. qëndruat në Vatikan dhe në fund sa njerëz u mblodhën, sepse ne e pam videon, mirë po është një numër me të vërtetë jashtëzakonshëm. Shiko, tash ndonjëherë kur në ëndër shoh diçka që ashtu tërqet dhe Të dalim do zgjohem. detaje kështu që Po, edhe si ke them, përfillur në kohë. A është e mundur që krejt gjithë këto kanë I bëra. kaluar? Çdo projekt që është pak më i madh, I ka problemet dhe sfidat e tyne, ka. Ka qenë vështirësi shumë të mëdha, ka qenë, shiko, 300 vetë i organizosh t'i çosh në Vatikan prej gjithë botës të vinë, të bëjnë kontakte, se është shumë e rëndë dhe me një ekip thuja që shumë shumë të vogël, të kohëpaskohshme me ndihmën. Por ajo që është me rëndësi u bë. Ermonela Jaho, kur mbërrini nga Spanja, erdhi në Vatikan, më tha, shiko, kjo pjesa që është Shfaqje? Shfa, që do shfaqet e send është gjithmonë është për Nënë Terezën e send do të bojnë. Por ty të faleminderit që për herë të parë the një, një tabu në kombin tonë. Theve, arrite që ne shqiptarëve të na mbledhish. Dhe u mbledhëm si shqiptarë këto vëkto. Mobilizimi Dhe kjo është mobilizimi. Dhe uroj që të vazhdon. Dhe unë jam, e di pse jam më e lumtur, sepse tani po bashkëpunojmë nga Vatikani. Janë duke bashkëpunuar akto, artistët që ishin janë duke bashkëpunuar më shumë. Vazhdon lidhja më shumë. Më shumë lidhja. E dyta, Vatikani sikur është hap për koncerte. Filharmonia e Kosovës me thyrjen e tabus në Vatikan tani është ma prezente në gjithë Evropën. Po, e vërtet. Ka ndruar, do me thënë, Vatikani hapi dyer për shumë, për një diplomaci kulturore të kombit tonë. Dhe kjo është ajo më e vlefshme që duhet vazhdoj dhe kjo mu më gëzon më shumë kur para dy dite pati koncert në Vatikan prap Filharmonia e Kosovës. Dhe kjo më lumturon. Rruga, shtegu u Se u hap rruga dhe kjo është ajo është, kjo është ajo që duhet na gëzoj kur hapish një rrugë se ura lidhëse për bashkëpunimi dhe të jenë të të përjetshme, të vazhdojnë. Unë edhe Dritëroi shumë shpesh e thojmë këtë që është në fakt shumë e rëndësishme që arti është ambasadori kryesor i një kombi. Absolutisht. Edhe ne në vendin tonë fatkeqësisht po e lëmë ditë po i, po i injorojmë. E më shumë më, më mbrapa dhe po e neglizhojmë, po i neglizhojmë artistët, vlerësimin e tyre, mirë po edhe artin në përgjithësi. Po, shpresoj që të zgjohemi nga ai gjumi letargjik dhe të fillojmë të vlerësojmë atë që e kemi rreth e rrotull. Zoja Diana, më thuaj cila është më e vështirë, logjistika apo mentaliteti ynë shqiptar? Se e dim sepse jemi shumë njerëz që e kemi atë unin që dëshiron të sundon mbi tjetrin. Po mirë po edhe Mos me qenë mentaliteti e, i rand logjistika është se me qenë një mentalitet normal dhe logjistika shkon normal. Shkon rrjedhën mirë. Keni hasur në shumë probleme? Shumë. Sigurisht. Shumë. Si e cili me ato teket e veta. Ego, teke, ego të çuditshme. Gjithçka, gjithçka. Po paragjykime Po, si jo, që në start që keme dështu, keme bë dështime, ke hy diçka e sen. Por është shumë e rëndësi që unë diçka kom mësu në gjithat, sepse vërtet njeriu mëson derisa vdes, pas 30 vjet karrierë, mu Vatikani më ka dhënë një mësim. Ke një ide, të ka ardhur një ide të bësh një projekt shumë të rëndësishëm. Dhe rrugës duke ecur i ke ato ndërskamsat, shkallë që duhet i ngrisish, bjen për toke, prap kthehesh, ngritesh dhe prap kthehesh, kthehesh për mbrapa, gjitha Duhet të merremi asnjëherë me po, atë fenomenin. Gjatë ngritjes së atyre shkallëve gjithmonë duhet t'i besosh idesë tënde. T'i qëndrosh fuqishëm, synimi, dhe kur ta dish se po bën diçka në interes të përgjithshëm, po jo ti, jo unë e bana, unë e bana, këtë më shumë e urrem, e banëm të gjithë, e banëm të gjithë. Ishte pa filharmonin që ka kisha bon, pa aktorët që ka kisha me bë, pa artistët që kisha me bë. Është meritë të gjithë ne, është meritë qeverisë Kosovës e cila e përkrahë. Është, është pak fenomen tek ne, sepse kemi njerëz të cilët nuk japin kontribut, por pastaj luftojnë për këtë pjesën e madhe të meritokracisë. Kjo është fenomen. Po, e kërkojnë, e bojnë, se, por nuk, nuk më pengon. Ti nuk merresh me këtë. Jo, po le ta merr, le ta merr, le të gëzohet, le të gëzohet e se ne Me rëndësi u bëm bashkë. U bë. Prandaj historia do të shkruan për ti. Po, ne e bëjmë. Shiko, gjithë kombet e botës, ne mund të mburremi. Kemi himnin shtetnor dhe kemi himnin shpirtnor. Të vetmit jemi si komb kemi. Kush na dha Nana Terezë? Kemi himnin e Nanës Terezë, valsin hyjnor. Po. Dhe kjo është madhështia e kësaj. Hyjnorja. Dhe unë asnjëherë gjatë profesionit tim nuk jam marrë Dritoni i tha këtë, ky Dritëroi, ky tjetri, tjetri. Unë kam ecë. T'isha ndalur rrugës, të merrem ky shka tha, si e tha, si e vlerësoj ky çka e bani. Kalvari hecën, gojëdhënat le të lehin prapa. Një gjë që kemi të përbashkët në fakt më duket të gjithë në këtë tryezë është që në fjalorin tonë nuk ekziston dorëzimi, fjala dorëzim. Absolutisht. Kjo është shumë e rëndësishme. Po, shumë e Nuk mund të rëndësishme. jesh i suksesshëm, nuk mund ta kryesh punën me profesionalitet, me përgjegjësi. Nëse nuk ke besim në vetvete, nuk dorëzohesh. Po, me siguri që keni patur momente, zonja Diana, që keni thënë nuk do të mund ta bëj. Nga 30 vjet përvojë. Ke patur ata dilemat, ato dorëzohem, apo jo, atë vazhdoj. Momenti i fundit, do me thënë, imagjinoni një muj para se, 20 dit para 3 shtatorit, para se të ndodhë, ne buxhet nuk kemi pas. Buxhet 0-0 kemi pas. Dhe kjo ka qenë gjithçka para. Do të thënë premtimet ishin, por buxheti More, fiktiv jo nuk premtimet, gjithçka ishte gati, ishte asi ne s'kishim buxhet për rezervimin e hoteleve, s'kishim buxhet për rezervimin e biletave të aeroplanit, se vinim nga e gjithë bota, se në ka qenë. Ishte edhe Rita Ora? Ishte, ishte po, edhe Rita, Rita, Ermonela. Po. Ato që janë sot yje. Ka patur të shumë yjet, sot që kemi. Shiko, unë nuk jam nis nga ajo. botërore që i kemi. Po. Shiko, unë po kam si ambasadore, mua më pëlqen kjo se si ambasadore që për domethënë që prezantojnë kombin e tyre, ishin të gjithë në një vend. Uh, ishte shumë e vështirë. Kur jam ulë në një mënyrë në mars, kur më është konfirmu nga se kjo po bëhet, unë jam ulë dhe kam bë një listë, disa lista i kam bë. Dhe në listën përfundimtare kam thënë kështu. Kush janë ambasadorët e kombit tonë që na ka dhënë nder, na ka bërë të lumtur, kemi qenë shumë krenar kur, kem, kur i kemi pa. Kam thënë Ermonela Jaho, Inva Mula, Lorik Cana. Po këto dy artistët e vegjël që ishin në Oscar në quan. Po, të Kosovës, të filmit Shoku. Të filmit Shoku, po. Po kush është ambasadori tjetër që, që në aspektin shpirtëror gjithmonë e ka mbajt kombin Don Lush Gjergji. Kush po na bën në Vjenë krenar Shkëlzen Doli. Dhe unë jam nisë pas kësaj e kam ba listën. Ka pas kundërshtime, ka pas kërkesa nga qeveria, nga të tjerët, nga ndej, ka ndej të futet jo ky, ky, ky. Unë aty Qëndrova? Pa aty ka pasën idhnimet shumë të ashtu, por më beso që nuk më ka interesu. Prapi i qëndrove besnik skenarit, cilin e, Ata e që bëre i kam atë lista. dasht, i kam thirrë, më erdhën të gjithë. Meritokratët. Po, Që e dhe meritojnë. e kam ndërgjegjen shumë të pastër se i kam thirrë me një qëllim, sepse e meritoj, dhe ajo që e meriton të gjithë erdhën, sepse erdhën, na mbledhi Nëna Teresë. Nuk i mbledhi Diana. Do më thënë, unë i ftova. i Nëna ftova. Teresë, u shenjtërua, por më thuaj, ku jemi këtu të kjo pyetje? A u shenjtëruam ne si shoqëri? Ne morëm nga nami i shenjtërimit të Nanës Teresë një dritë si komb. Dhe kjo dritë ne na qëndron gjithmonë në kokë si komb. Vatikani na i hapi dyert se ishim kombi Nanës Teresë në Vatikan. Por, a jemi duke e ndjekur këtë dritë që na la këtë rrugë Nana Teresë që të vazhdojmë. Ne në esencë si popull jemi solidare, kemi humanitetin në qendjen tonë, krejt. Ne gjithmonë na duhet dikush që të na nxit për të bërë diçka. Por si Shkup, si komb, a jemi duke bërë mjaft për këtë rrugë Nanës Teresë, nuk jemi duke. Do më thënë, shqiptarët vazhdojmë që të jemi mos mirënjohës. të them. Mos mirënjohës. Jo, nuk është kjo mos mirënjohje. Do Ndaj me njëri thënë, tjetrit e kemi pak. E bëjmë nga ignorancë. Jo, do thoya se kemi problem me kombëtare me vlerësimin e figurave të gjalla. Kur i kemi të gjallë, njerëzit, Shiko. kemi problem shumë. Ne kemi problem për arsye se në institucionet tona Sepse mos ne kemi harroni. dëshirë gjithmonë presim që të largohen dhe pastaj t'i duam. Ne Ky nuk fenomeni kemi janë. një shoqëri civile të denjë, të organizuar mirë, që nuk do të pret gjithmonë prej sistemit bën diçka, por do të organizohet. Ne vullnetarizmin për shembull si shoqëri si kom nuk e njohim, as pak, shumë pak. Si shoqëri civile jemi shumë pak të organizuar. Pastaj në sistemin tonë, në brenda pushtetit, ne nuk kemi kuadro kualitative, profesionale, të cilët din të vlerësojnë se që është mirënjohje kombëtare, çka është kulturë, çka është art, dhe t'i ndaj këto sfera dhe t'i përkushtohet këtyne sferave. Ne merremi me gjëra triviale, të dorës dytë kemi të lanë kulturën anësh, por kultura është ajo e cila zdrit fytyrën, nurin e kombit. Dhe kjo është madhështia, ne nuk kemi as dije, as guxim, as nuk po marrim përgjegjësi të organizimit për t'i qitë në ballë këto Fenomene, fenomene. që i kemi. Sepse shoqëria jonë është ajo që Zoti na e ruajt dhe na e shtoft me të mira, me vetëdijesim dhe ne merremi, siç e përmendëm në fillim të emisionit, ne merremi me gjërat esenciale këtu e 30 vite, po, për po. kanalizimin, ujësjellësin, mbeturinat rreth e rrotull dhe nuk merremi që të lartësojmë njerëzit tanë që i kemi këtu. Presim kur të ndrojnë jetë dhe pastaj t'ju japim mm -hmm. peshën edhe vendin ku. Fatkeqësisht, unë do doja të ndalemi këtu. Kemi një pyetje uh, lidhur me këtë temë. Kemi një pyetje, po pikërisht, po. unë pak a shumë dua të di edhe uh, siç e potencoi edhe Dritroi që kemi dëshirë shumë me vonesë të duartrokisim, t'i përmendim, t'i uh, vlerësojmë të gjitha ata personazhe të cilët me të vërtetë kanë ndihmuar që populli ynë të del në dritë me një fjalë kështu me evente të tilla, ka pasur ndonjë falimderim zyrtar? Një herë e përgjithmonë dikush të del dhe të thotë që falë zonjës Diana Toska, u bë kjo eveniment, ndodhi kjo, ndodhi kjo ngjarje e madhe në Vatikan, një falimderim zyrtar modest, do ta quaja. Nga pushtetet jo, në tri shtetet, domethonë, ende diçka shtetërore nuk ka, nga OJQ të ndryshme, mhm. nga organizata të ndryshme, domethonë ka, sigurisht që ka vlerësime, por mu mësohesh me atë. Mhm. Kur unë sot identifikohem si organizatore e shejtrimit Nanës mm -hmm. Tereze, krejt mirënjohja më e madhe është kjo. Nëse edhe pas 10 viteve ne flasim për atë organizim, kjo është mirënjohje. Nëse në Google sot del dhe një i ri e shef shejtrimi himni Nanës Terezë, e gjen himnin. Mm. Domethanë, nëse unë kam lanë një gjurmë në historinë e këtij populli, kjo, po, që, kjo është kjo është me rëndësi. Mos harroni se uh, secili që arrin në jetë një satisfaksion shpirtëror që ka dhënë diçka për kombin, për shtetin e tij, ka bë diçka, është njerëzore, është njerëzore, të jipet një vlerësim me krejt, por më njerëzore është ajo që çka lën ti pas. Po është e domosdoshme njëherë përgjithmonë të ndryshon ky mentalitet nga populli jonë, se duhet vlerësuar, duhet t'i njohim. Për... Sa po të përfundoj me kanalizimet me këta ujësjellësin, pastaj do... Vjen kultura. Po, vjen po. kultura. Sa po t'i përfundojmë këta të gjitha, t'i groposim mire, po, po, njëherë po. përgjithmonë, dhe pastaj do vetëdijesohemi dhe do flasim. Modestia le të qëndron tek të gjithë ata mhm. që, domethënë, e, e bashkëndjejnë këtë që sapo e thatë, domethënë, më e rëndësishme është ajo, domethënë, qëllimi i përbashkët që është mundësuar, mirëpo, populli do të jetë me të vërtetë ai që duhet vetëdijesohet dhe t'i vlerëson këta personazhe të cilët mundohen. Edhe populli, po, por para së gjithash janë disa mediumet. Roli i mediumeve është edukativ. Unë dua pak të po, rikthehemi këtu, po. Edhe tash roli i mediumeve ka humbur. Mm Ky popull ndoshta është në këtë gjendje, siç është letargjike, për arsye se i plasohet. Është kemi një luftë mediale, po luftë toksike, luftë e pashëndetshme, e pashëndetshme që e ka sjellë edhe këtë shoqëri deri në këtë gjendje. Si ishin sepse... mediumet, sidomos në Maqedoninë e Veriut, sepse unë do të thoja kështu me shumë modesti që ne nuk krahasohemi me Kosovën dhe Shqipërinë, pasi që, pasi që ata kanë një treg pak më të zhvilluar dhe më të, më të gjerë. Si e shihni ndikimin e mediumeve në Maqedoninë e Veriut, gjeneratat e reja, që nga koha kur keni qenë ju, e deri më sot? Të them të drejtën, unë që 15 vite kam shkyç televizionin dhe nuk kam ide çka bëhet, si bëhet, sepse për ta rujt shëndetin tim mental, fokusin tim, shpirtin e qetë, ndoshta e kam ba këtë zgjedhje sepse nuk dua ma, sepse isha në para 15 vite kur kam marrë këtë vendim, isha në Prishtinë dhe kur filluan ato debatet, kur filluan të shtremohet lajmi, kur filloi çdokush të bëhet gazetar, kur ju dha të drejta edhe një partie politike të hap medium mm -hmm. privat televiziv dhe të ndikoj, kur një oligark e bëri televizionin dhe futi njerëz nga rruga, i bëni gazetar që informimi humbi vlerën e saj, gazetaria si profesion më nuk e ka... Po merr formë të çuditshme. Ka marrë veç formë shumë të po. çuditshme, andaj për mos me qenë pjesë e kësaj, unë e kam ba këtë vendim, dje më thirrën nga kjo AGPK-ja që është shoqëri shoqata e gazetarëve të Kosovës, mm -hmm. të jem pjesë e jurisë të ndaj çmimet për gazetari, i thash të faleminderit, por unë nuk mund të jem, Nuk e njoh sot gazetarinë, çmimet që ju jepni, ju si shoqatë nuk keni asnjë reagim nuk e keni ba. Nuk kërkoni që kolegët e juaj në televizion të ndëshkohen, ata të cilët e tejkalojnë kufirin, nuk mund të ketë ballafaqime të tilla të egra, një gjuhë e e shëmtuar në debate televizive të përdoret. Kur të eliminoni këto, unë me kënaqësinë më të madhe do të jem prezent. Po, po pas të gjithë kësaj që e tha që për 15 vite ndoshta nuk jeni më shumë aktive duke ndjekur edhe të gjitha emisionet, do riktheheshit ndonjëherë për hir të asaj që ju besoni, që ju e vlerësoni dhe që ju e jipni tek populli dhe që e keni dhënë me, me, de, me dekada të shumta. Do riktheheshit ndonjëherë në këtë tryezë sërish? Çdokush duhet të din kohën kur duhet largohet. Mm -hmm. 40 vjet në karrierë janë mjaftueshëm që unë t'i lëshoj rrugë një gjenerate të re, unë jam gjeneratë e lapsit, ju jeni gjeneratë e laptopit, dhe është diferenca. Unë jam një gazetare që i kam kaluar sistemin, tranzicionin, mm -hmm. gjitha, ju jeni gjeneratë që fitoni një etapë dhe do të rriteni dhe do të zhvilloheni me inteligjencën artificiale, me robotikën e me gjitha me krejt. Dhe si mund të kthehem unë në kohën e juaj? Nuk përputhemi. Nuk përputhemi. Nuk përputhemi. Unë mund të flas, unë mund të jem një pedagoge shumë e mirë e juaj e gazetarisë. Unë mund t'ju po, tregoj... Kisha pyetje lidhje me këtë. Unë mund t'i tregoj gjeneratës të re, jo si punuam ne, por cilat janë standardet e profesionit, një profesioni avangard. Mm -hmm. Si të kthehet në binar profesioni jonë si gazetari, këtë mund ta bëj. Por unë nuk jam tërheq plotësisht prej profesionit, unë normalisht tash jam pension, mm -hmm. unë punoj vazhdimisht, unë shkruaj, jam aktive në Facebook me shkrimet e mia. Që vazhdoni të jeni megafoni i shoqërisë. Po. Për shumë nuk fenomen, e di, nuk po, e di. Në një mënyrë ose tjetër jeni ndjek, që ju përcjell, ende ndikim. Po, u bë edhe një zhurmë shumë e madhe për një shkrim që e bëtë para sa kohe. Ë, do doja ta them. Thuja. Kur je kurvë me mandat. Ishte titulli që u bë një bujë shumë e madhe. U, u shumë portale gjithandej qarkulloi pse jemi minutat e fundit ë prekët shumë tema të fenomenit shoqëror, përgjithësi të politikës. Gjëra që mendohen, por nuk thuhen. Parimet që Jo, kjo është kulminacioni kur hipokrizinë, kur e pashë ndamjen këtu si ndodhi, çka po ndodh në gjitha trevat tona shqiptare, më erdhi ma i fundi që thash diçka. Ta nxjerrin nga po, fundi. Unë e thash të jesh kurvë me mandat. Ua dedikova sot gjitha mhm. trevave shqiptare, prandaj edhe u prek në gjitha trevat shqiptare. Por një gjë tash librin që po e përfundova, E kam edhe këtë ese, këtë kolumnë e kam mhm. ashtu, por e kam një përfundim tjetër. Ne kemi arrit si shoqëri me gjitha këto dobësitë, të mirat e të këqijat e së, me gjitha dobësitë, me këtë mentalitet robit, me gjitha, me të këqijat partitë politike që na kanë imponu në këtë Ballkanin, në gjithë po. rajonin, ne jemi shndërru gjithë në kurva. Kemi kurvat me mandat, të cilat janë pushtet, Edhe ne anësh që rrim jemi kurvat, sepse po i votojmë kurvat me mandat. Ose në cilin kategori të kurvave hymë ne votuesit që lejuam që një revolucion të tillë të kurvave të kemi në, në, në pushtet. Është e dhimbshme, por ky është kulminacioni. Po kjo është ajo e cila del nga fundi i stomakut, po. Jemi në po. minutën e fundit, libri kur do del? Librin eseistik e përfundova, librin monografin kushtuar Nanës Terezë, për arsye se ne vitin e ardhshëm bëhet 10 vjetori, po. himnit të Nanës Terezë, monografia me gjitha përshtypjet e aktorëve që ka që secili individualisht ka përshkruar si mm. për librin, kështu që besoj këto dy libra vitin e ardhshëm diku në prill, mendoj që do t'i promovoj. Me padurim presim. Ne jemi minutat e fundit, më vjen shumë keq sepse kemi shumë për të folur. Unë e shijova shumë këtë bisedë, faleminderit shumë për prezencën tuaj, ishte një nder dhe një kënaqësi edhe një emocion që na fale ne në në emisionin tonë të mëngjesit. Miq të dashur, zonja Diana Toska, faleminderit i themi që na kujtoi jo vetëm ngjarje historike, por edhe një të vërtetë të hidhur të shoqërisë sonë. Fatkeqësisht. Më lejoni në fund të them vetëm jemi në prag të festave. Mm -hmm. Dua një urim kështu shpirtëror ta bëjmë, ta kujtojmë. Gjithmonë festat janë ato që na bashkojnë. Uroj që ai flamuri i ngritur në Krujë, pastaj në Vlorë, sivjet duhet si komb ta festojmë në Mitrovicë. Sepse për herë të parë edhe sovraniteti i plotë territorial i Kosovës u shtri, prandaj urime gjithë shqiptarëve kudo që janë, ta mbajmë me krenari atë flamur dhe ta gëzojmë, edhe uroj që të bëhemi bashkë së paku në këto festa, sepse atë simbol mbajnë festat, të krenarisë, gëzimit dhe unitetit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miq të dashur.